ja ka dhënë vlerën e vetë. Nuk ka mundësi njeriu më afru të Zoti më shumë se sa ato qka ja ka obligu. Nuk ka mundësi njeriu më afru të Allahu subhanahu wa taala me veprat mira më shumë se sa që i afrohet me namaz, më shumë se sa që i afrohet duke dhënë zekatin, më shumë se sa duke e agjërumuar në Ramazanit, edhe më shumë se sa duke e krijuar haxhin. Domethënë, këto janë shtyllat kryesore. Edhe njeriu i cili don më afru më shumë ditë Allahu subhanahu wa taala është domethënë primare apo prioritet që ti jep rëndësi gjënave të cilat janë të obligueshme apo Allahu subhanahu wa taala të cilët ja ka bëu shtyllë kryesore. E me këtë e kuptojmë se atë haxhi ka një vlerë të veçantë nëse njeriu e krij një herë njët, vlera e tij ishte që e fal nga mëkatet, edhe vlera tjetër se e afron njeriu te Allahu subhanahu wa taala më shumë ti se sa çdo vepër që mund të më krahasojë jetën e përditshme se është vepër e mirë apo vepër e pranueshme për robin te Allahu subhanahu wa taala. Haxhi zhvilluhet në Mekë dhe përreth saj. Janë disa rituale që kryhen në mes të ditës së 8 dhe të 13 të muajit të fundit të kalendarit islam. Në fillim, pelegrinët udhtojnë disa kilometra nga Meka në luginën e Minas, ku atje është e vendosur një qytet masive me tenda, në të cilën edhe do të pushojnë. Në ditën tjetër, haxhinjët do të vazhdojnë rrugën për në Arafat. Kjo është dita më e rëndësishme e haxhinjëve. Dita në të cilën do të gjenden para Allahut dhe do të kërkojnë faljen e tij. Njerëzit shpesh pyetin për shembull ç'është ringjallja? Dhe si ka mundësi që në ngjallme dhe t'japim me një farë mënyre na llogari për veprat e tona në botën tjetër. Si duket ajo? Edhe ngjallja, edhe besimin në Zotin është vërtet se janë gajbiate, janë sekrete. Të cilat ne nuk i përjetojmë me sy, nuk janë diçka objektive. Por me një farë mënyre, pse nuk i përjetojmë me sy, nuk do të thotë se Allahu nuk na ka dhënë informacione. Nuk na ka dhënë shembuj se ç'i duken ato. Njerëzit shpreh në avis se ç'ka më qen ngjallja. Le të shkojnë në haç. Le të gjinden në Arafat dhe le ta shohin simbolikën e Arafatit, çfarë do të thonë ringjallja para Allahut. Ati ka njerëz të klasave të ndryshme, prej pozitivëve të mbretërve, të kryetarëve, te njëri më i thjeshtë. Mirpo asnjëherë nuk ekziston mundësia me dallu njërin prej tjetrit. Për shkak se të gjithë janë të barabartë, të gjithë janë të thjeshtë, të asnjë nuk vlen pozita, mendjemasia, kryelartësia. Të gjitha kanë një petk i quajtur i bardh i hram, që s'kanë të veshur kurrë posti, dhe të gjitha kanë një gajle. Gajla e tyre vetëm është, a do t'ja pranojë Allahu haxhin, a nuk ja do t'ja pranojë. My Lord, my sins are like the highest mountain, my good deeds pour. Pas Arafatit, haxhinjët do të kthehen në Mina, ku do të gjuajnë në mënyrë simbolike djallin. Në fund të udhëtimit kryesor, pelegrinët do të kthehen në Mekë për të sjellur rrathqabës. Sjellja rrathqabës është akti i fundit i haxhinjëve, por një herit edhe prioritet, pasi që haxhinjët arrinë për herë të parë në Mekë. Haxhiu i këtyre trojeve dhe të gjithë haxhijet, kur do të gjinden nesër para qabes në tavaf, le ta dinë se janë barabartë me muslimanët e botës. Dhe aty e kupton njeriu kuptimin e jetës. Se çfarë do të thonë barazi? Sot ka pa barazi të mëdha në botë. Dhe ato janë të natyrës ekonomike, të natyrës klasore, racore, politike. Dhe vetëm në vend ku njeriu i shum këto pa barazi është haxhi. طلع على
Veshja e ihramit është obligim për të gjithë pelegrinët. Meshkujt duhet të veshin rrobat speciale, të cilat janë të njohura si ihram. Dy pjesë të rrobave. Me këtë veshje, i pasur apo i varfër, i edukuar apo jo, të gjithë do të duken njëjtë. Veshja mbulon trupin, ndërsa shpirti vendoset në qendër të vëmendjes. Veshja e hiramit. Me vesh njeriu petkun e bardh për mashkujt, dy petke të bardha që janë si në formën e pishkirit të hollë dhe të madh, edhe kur ta vesh atë, ai person domethënë ka krijë një shtyllë kryesore të haxhit. Kurse për femrat është vetëm bërja e jetit. Veshja e hiramit apo janë disa rregulla, për shembull njeriu kur është në hiram, ai ka të ndaluar edhe me bardh kapelë apo kapuç. Por ai ato i bën, edhe pse nuk e din sekretin aty ne, ai ato i bën vetëm e vetëm për të dëshmuar ato se me të vërtet është nën kënaqësinë Allahu xhalla xhelaluhu ve xhalla shan. Pasi që kanë kaluar një javë të plotë në qytetin e bekuar të Mekës, shumica e pelegrimve e ndjen veten të obliguar për të vizituar Medinën, xhamin e profetit Muhammed. Medineja është e rëndësishme, sepse është qyteti i dytë i shpalljes, se Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem shpallja i karë në Mekke. Pastaj a i bëri hijretin e migrimit që u detyru të lishoj, dhe kur shkoj në Mekke, pej Mekke në Medine, e ngriti e themeloj shtetin Islam, u ndërtua xhamia të dërguarit të Allahut, Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, dhe deri atëherë qyteti Medine u quaj Yathrib. Me shkuarjen e të dërguarit të Allahut e u quajt Medinetul Munawwara, që do thot Medineja e ndritshme apo qyteti i të dërguarit të Allahut. Dhe aty gjindet xhamia e të dërguarit të Allahut, ku Muhammedi alayhi salatu vesselam tha: "Një namaz në xhamin time e ka vlerën e 1000 namazeve." He was Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad, mercy upon mankind. Jemi shku në Medinë, kemi ndejt 8 ditë në xhamin e Hazreti Muhammedit alayhi salatu wa sallam. Ati kemi ndejt 8 ditë, ati kemi vizitu, kupton, xhamia e parë që e kanë ndërtu mas Kubas, ati Hazreti Muhammed alayhi salatu wa sallam, aja ekziston ende, nuk është prish aja format që ka qenë. Është në mesin, në mesin e thirët, aja thirët gjamia, vendi i gjehenetit thirët aja vend. Ati i kemi falë, velin nga kadire që atë namaz në atë gjamia, ati ku është falë, ati Muhammed Ali Sotë Asëran, mirabi, e tina, të hitbja. Kemi kalu, jasë e konisht, mirë, He was Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad, mercy upon mankind, teacher of all mankind. Oh. Thank you.
shtëpia e Allahut është ndërtuar dhe rindërtuar nga profetët Ademi, Ibrahimi, Ismaili dhe Muhamedi. Asnjë godinë tjetër nuk e ka pasur këtë nder. Në Kur'an, Allahu thotë se kjo ishte shtëpia e parë e ndërtuar nga njerëzimi për të adhuruar Allahun. Allahu Gjeleshanehu e bëri obligim kryerjen e haxhit për muslimanët në vitin e 9 të hijrës. Ndaj Muhamedi a.s. ka bërë vetëm haxhin e lamtumirës. Në atë ko, haxhin e kryenin mëse 100,000 besimtar, të cilve profeti Muhamed në Arafat ju drejtua me këto fjallë. O njerëz, dëgjoni çka ju them, sepse nuk e di nëse do t'ju takoj në këtë vend pas këtij viti. O njerëz, keni frikë Zotin dhe respektojeni atë. Bëhuni të njerëzishëm dhe të drejtë ndaj vetës dhe ndaj të tjerë. Kjo është dita e flijimeve në emër të Allahut. Me të vërtet, gjaku dhe pasuria juaj janë të shenjta për ju, derisa të takoheni me krijuesin tuaj. Ashtu siç është e shenjtë kjo ditë në këtë muaj dhe në këtë vend. Ruajeni, respektoni dhe nderoni vlerën e personalitetit dhe dinjitetit njerëzor. Njeri është vepër madhështore e Allahut, dhe mjera i që e nënçmon derin dhe dignitetin e veprës së Allahut. Ju, o njerëz, pashmangshëm dhe pakthyeshëm, do t'i ktheheni Allahut të amshueshëm dhe ai do t'ju marrë në përgjithësi për veprat dhe punën tuaj. O të vdekshëm, duajeni dhe dëgjojeni Zotin, krijuesin e tërë materiales dhe jo materiales, i cili krijoi meshkuj dhe femër, prej të cilve u zhvillua gjinia njerëzore. Keni frikë nga Allahu, në ndihmën, prehjen dhe mëshirën e të cilit të gjithë jemi të udhëzuar. Ne jemi të vdekshëm dhe në çdo çast jemi gjithnjë e afër vdekjes dhe takimit me të, me Allahun e amshueshëm, me gjykuesin e drejtë. O njerëz, dëgjoni çka po ju them dhe mbajeni mend mirë. Unë po ju alë librin e Zotit, Kur'anin, të cilin nëse i përmbaheni, gjithnjë do t'ju ruaj që të mos e humbni rrugën e drejtë, rrugën e drejtësisë dhe së vërtetës. Kur'ani është libër i qartë dhe i shenjtë, vepër e vërtet e Allahut, fjalë e tij, në vërtetësinë e së cilës nuk ka kurfar dyshim.
të njëjtën ditë, Zoti i lavdishëm e shpalli edhe ajetin e fundit të Kuranit. Sot përsosa për ju fen tuaj. Plotsova ndaj jush dhuntin time dhe zgjodha për ju Islamin fe.